Po e ndjeke këtë rrugë. Është rrugë që të çon në xhennet ty. Është rrugë që ta lehtëson rrugën për në xhennet. Po don mu t'u lehtësu, rruga për në xhennet, kape dijen e Zotit. Përpiqu, përpiqu me mësu, ma në detaje se kush është ky Zoti jot. Kush është ky Allah? Çka kërkon ky Allah prej neve? Dhe mëso për Allahun dhe dinin e tij. Tha pejgamberi alejhi selam në hadithin që e sjell Ebu Davudi dhe, dhe të tjerë. Dhe Shejh Albani ka thonë është i vërtetë, vjen prej Ebu Derdas. Tha pejgamberi alejhi selam, kush e ndjek një rrugë për të tubuar dije, Allahu Azza wa Jall ka m'ia lehtësu atij me këtë ndjekje, me këtë rrugë, rrugën për në xhennet.